Djali. Dashnia është kur ajo çohet e ta zin pasulin e masanej përdhni bashkë. Martesa është një fjalë e zbukurume për me adaptu një fmi mashkull të ritun. Po. I cili nuk mund të trajtohet mo nga nona e tina. Po, është e rëndësishme edhe për Kosovën, sepse deri më atëherë në arkivat e NATO-s nuk ka pas asnjë dokument për Kosovën, kurrfarë kërkese s'ka pas. Nuk është, pushka është patjetër se duhet edhe me pushkë, po, por këta janë elita që e kanë ngritë vetëdijen për një rezistencë të ardhshme të Kosovës. Kongres i gjithë shkrimtarëve në Prizren atje ku morën pjesë duket rreth 300 shkrimtarë nga të gjitha trojet shqiptare dhe nga mërgata u themelua ky union. Edhe si i tillë funksionon në të gjitha trojet, ë? Funksionon. Janë të vrarë, të masakruar, edhe të djegur. Këto masakra shumë pak u heshtën për 147 vite. Наших вояків U sulmua vendi ynë, u sulmua ushtria jonë, u sulmua liria jonë, po një ditë do të fitojmë. Я теж хотів сказати, знаєте, що ми рост Косова і слава Україні. Дякую вам. Faleminderit shumë. Në trokit e cili me njerë. Tak, tak. Me njerë edhe. Nuk je qaj person që kemi folë në Snap. Kjo TikTok me zbërthy shqip i bjen tok tik tukën e nonës tik. Dy santim po më lena? Për që ata 2 santim? I vogël po duk, I vogël. Po dhe Miria bre e ka burrin më të vogël, po s'po bëhet no.